بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. شيخوز داشور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاكوه من امسيون انتون تريغولت سكرتة لوتيس لسد ملين الله تزوجل دت لاسم پر لوتين اتسمورت. كونكريتش دشيري چه تفلاس پر لوتيت تسلات دوهت چه تبي نيريو kur është duke u ankun nga ndonjë smundje, por gjithashtu do të mundohem që t'i përmendim edhe lutjet të cilat pejgamberi alayhi salatu wasalam i bënte kur shkonte në vizitë tek të smurit, apo qoftë edhe i bënte edhe për antarët e familjes së tij, të cilët ankoheshin nga ndonjë smundje dhe kështu me radhë. Ajo që duhet ta kemi të ditur e për të cilën nuk duhet fare të kemi dyshim është çështja se Allahu Azza wa Jall do të na sprovoj me diçka nga smundje. Dhe kjo është çështje për të cilën nuk ka nevojë që të sillim argumente, sepse secili njeri është dëshmitar i këtij realiteti se çdo njeri nga ne sprovohet me smundje. Por për besimtarin smundjet janë mëshirë nga ana e Allahut Azza wa Jall, dhe Allahu përmes smundjes dëshiron që të na pastroj nga mëkatet e caktuara, dëshiron Allahu Azza wa Jall që të na lehtoj nga llogaridhënia për shkak të mëkateve të cilat nuk janë falur dhe nuk jemi penduar për to tek Allahu Azza wa Jall. Për këtë shkak smundja vije si mëshirë për besimtarin nga ana e Allahut Azza wa Jall që besimtarit ti shlyhen mëkatet të cilat nuk ju kanë falë për shkak të mos pendimit dhe për shkak të mos kërkimit faljes dhe kështu me radhë. Çështja se duhet secili nga ne ta ketë një hise të sprovës është çështje për të cilën besoj që krejt argumentet e fesë Allahut Azza wa Jall, qoftë ato ajete dhe hadithe, por gjithashtu edhe trashëgimia e bojshme e jetës së pejgamberit dhe shokëve të tij aludojnë se nuk ka njeri i cili do të shpëtojë nga smundja, nuk ka njeri i cili do të shpëtojë nga prekja qoftë edhe shumë e lehtë e smundjes. Për këtë edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ishte smur bile dhe ne e dim që në fund të jetës së tij Muhamedi alaihi sallallahu alaihi wasallam vunte nga smundje dhe shpresonte në shpërblim të Allahu Azza wa Jall për shkak të këtyre vuajtjeve. Dhe thoshte se inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, une kam smundje sa kanë dy njerëz nga ju. Do thotë sa dy njerëz që smuhen, veç Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në fund të jetës tij kishte as smundje. Do thotë është për qëllim sasia që smundja po nëse shpërndahej për dy persona kishte më qenë kjo smundje mjaftueshme. E Allahu krejt atë smundje e jepte vetëm pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por për shkak se shpërblimi i tij do të jetë shumë më i madh. Dua të cilat duhet që ti bëjmë kur ne ankohemi nga ndoj smundje caktume, e kur po them smundje, të mos e kuptojmë vetëm smundje fizike, por fizike dhe smundje tjera që kanë mundësi të jenë edhe fizike, psiqike dhe do thot edhe të llojeve të ndryshme apo dhimbt të caktuara dhe kështu me radhë. Fillimisht pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nxiste që Kur'anin ta përdorim ne si lutje për të kërkuar te Allahu Azza wa Jall përmes librit dhe fjalës së tij shërim. Dhe për këtë dëshmon edhe vetë Kur'ani, ku Allahu Azza wa Jall thot وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ. Ne kemi zbrit në Kur'an shërim edhe mëshirë për besimtarët. Për këtë shkak në Kur'an ka shërim dhe Kur'ani duhet që të përdoret edhe si shërues me lejnë Allahut Azza wa Jall. Është për qëllim fjala Allahut Azza wa Jall me lejnë Allahut Azza wa Jall
e luan rolin edhe të mjetit që shëran, po me lejen dhe me vullnetin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Për këtë çka Kur'anin e lexojmë, edhe me një të shërimit. Për këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa her ankohej nga ndoj dhim, nga ndoj smundje dhe kështu me radhë, i këndon të vetës të ti Kur'an. Dhe i këndon të vetës të ti, do thotë, kul huwa Allahu ahad, kul audhu bi rabbil falak, kul audhu bi rabbin nas. Këtu surat që fillojnë me kul, që janë tri surat e fundit në Kur'an, dhe i ngris të duart, edhe pasi që i këndon të këtu sura, fryjnë të në duart e ti dhe e fërkën të trupin e ti, duke shpresu në bereqetin dhe shërimin e fjallës Allah të zhëllë Kur'an. Pa dushim që Allahu është ai që shëran, por Allahu Azzawajal shëran edhe përmes sebepeve dhe shkaqeve, e nga sebepet dhe shkaqet më efikase është çështja e leximit të Kur'anit me niyet shërimi. Leximi të Kur'anit me kët niyet. Dhe surja e cila edhe e ka marrë një emër, Ash-Shifa, është suratul Fatiha. Do thot surja Alhamdulillahi Rabbil Alamin, që është surja hapse e Kur'anit. Në të njëjtën kohë quhet edhe surja e Shifa, që në të ka shërim. Hadithi që është i vërtet nga Ebu Sa'id el-Khudri, që është shënojnë koleksionet e vërteta, Ebu Sa'id el-Khudri përmend që i ka këndu një kryeplaku të një fisi, i cili ishte helmuar nga ana një akrepi, i kishte kënduar Fatihan, Elhamdulillahin, 7 herë, edhe i shëru njeri ju nga ai helm. I shëru njeri ju nga ai helm. E kur ardh Abu Sa'id el-Khudri tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe i tregoi, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, e ku e dinte ti, ku e dishe ti që kjo është shëruesja, është për qëllim Fatihaja. Nga kjo e kuptojmë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e aprovoi dhe jepi sinjal që kjo sure, Fatihaja është sure që kërkohet shërimi tek Allahu Azzawajal përmes leximit të saj. Kështu që kur njeriu ankohet nga ndonjë smundje, ndonjë dhimbje dhe kështu me radhë, atëherë e merr këtë udhëzim kuranor dhe profetik të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, lexon suratul Fatiha 7 herë, e lexon kul huwallahu ahad, kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas 3 herë apo edhe më shumë, 7 herë dhe kështu me radhë. Pastaj fryn duart e tij dhe e fërkon trupin e tij dhe thot, o Zot, më shëra, unë e kërkova shërimin tek ti duke i lexu fjalët e tua, atëherë më shëra. Pa dyshim që kjo, përveç që e shëran me lejen Allah të Zogjel smundjen fizike dhe të jashtme, shëran dhe largon edhe shumë smundje të mbranshme të cilat janë ndoshta të natyrës së smundjeve dhe ngarkesave dhe streseve që kemi mundësi t'i quajmë edhe smundje psikologjike, ngarkesa mendore dhe kështu me radhë. Për këtë shkak, ai i cili e anashkalon këtë lloj të kërkimit të shërimit, thot këtë lloj të kërkim shërimit, që është përmes leximit të fjalës së Allahut Azza wa Jalla, Kur'anit, ai padyshim që e ka anashkalu librin e Allahut Azza wa Jalla. Për këtë dietarët kur përmendin të fjalën e Allahut Azza wa Jalla, wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qawmi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Ankesën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në ditën e gjykimit, kur thot, o Zoti im, populli im, ummeti im e anashkaluan kët Kur'an. E pejgamberi po ankohet që njerëzit të cilët më pasur mu e anashkaluan Kur'anin. Dietarët përmendin që nga anashkalimi i Kur'anit është që të anashkalohet edhe kërkim shërimi ndërmjet tij. Do të thot, kur anashkalohet leximi i Kur'anit me niyet të kërkimit që Allah më na shëru, atëherë ne kemi anashkaluar. Ka mundësi ai i cili do të thot e lexon Kur'anin dhe mediton në Kur'an dhe punon me dispozitat e Kur'anit, por asnjëherë nuk kërkon që Allahu Azza wa Jall ta shëroj nga smundjet, nga arkesat, të jap qetësi dhe rahati duke i këndu vetës së tij Kur'an, domethënë përmes Kur'anit, ka mundësi që të futet në kategorinë e asaj ose të atij personit, kategorinë e atyre personave që pejgamberi alayhi salatu wasallam ankohet tek Allahu Azza wa Jall
nga ata persona të cilët e kanë lënë Kur'anin anash, edhe pse ata e kanë lexuar, po s'kan kërku që Allahu t'i shëroj përmes Kur'anit. Të dashur shikues, fjala e Allahut Azza wa Jalla që na e ka zbritur neve Kur'ani është nderimi më i madh që na e ka bërë Allahu Azza wa Jalla neve. Dhe në mesin e nderimeve të shumta që janë në Kur'an është edhe ajo se Allahu Azza wa Jalla dëshiron që me fjalën e tij ne të kërkojmë shërim tek ai. Dhe ka ardhur një hadith, nuk keni mundësi që të arrini atë që është tek Allahu Azza wa Jalla me diçka më shumë se sa me fjalën e tij. Do thotë, duke e lexuar fjalën e tij e arrini atë që është tek Allahu Azza wa Jalla. Lumturia është tek Allahu Azza wa Jalla, arrihet përmes Kur'anit. Shërimi është tek Allahu Azza wa Jalla, arrihet përmes Kur'anit. Dhe qetësia dhe shpëtimi dhe të gjitha janë tek Allahu Azza wa Jalla, arrihen përmes Kur'anit. Për këtë shkak, ai që kapet do thot në Kur'an ashtu siç duhet dhe lidhet me Kur'anin dhe Kur'an e ka organizues të jetës së tij në mesin e saj edhe sa herë që të ndin lodhje, sëmundje dhe ngarkesë kthehet dhe kërkon që Allahu Azza wa Jall t'ia largoj atë përmes leximit të fjalës së Allahut Azza wa Jall. Ky njeri ka kuptuar mirë se në Kur'an ka shërim për të. Dhe Kurani është shërim për zemrat, pastaj edhe për trupat e njerëzve. Fillimisht e shërën zemrën e smur që ka dyshime nga dyshimet. E shërën zemrën e vdekur, jo që e shërën e ngjallate, në të cilën nuk ka iman, futet imani me lehen Allah të zogjel, por i shërën edhe gjymtyrët të cilat janë të smura dhe ankohen dhe ndjejnë dhimbje dhe lodhje, i shërën Allahu të zogjel përmes fjalës së tij. Do të thot ai që e lexon Kur'anin me këtë niyet të shërimit, Allahu Azza wa Jall e shëron atë person, sepse libri që e ka zbrit, një nga sekretet e tij është edhe nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifa. Kemi zbrit në këtë Kur'an ajo që është shërim për juve. Pastaj një vend tjetër thot shifaan lima fi s-suduri wa hudan wa rahma. Kur'ani është shërim për ato që i keni në gjoks, është për shërim zemra, edhe huden është udhëzim, edhe rahme është mëshirë. Do të thotë, ai që e merë Kur'anin, e lexon Kur'anin me këtë njët, fiton mëshirën Allah të zogjel, udhëzimin Allah të zogjel, dhe fiton shërimin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Për këtë, nuk duhet që të anashkalojmë, kur ni ndjejmë diçka nga smundjet, nga lodhjet, nga ngarkesat, nga dhimbët dhe kështu me radhë, ta anashkalojmë çështjen e kërkim shërimit përmes Kur'anit. Fillimisht këndojmë Kur'an në vetes, e vendosim dorën aty ku na vjen dhimbta dhe kështu me radhë, dhe pastaj nuk është kjo fare ndesh me marrjen e sebepeve, me kontrollimin tek mjekët, me përdorimin e barnave dhe kështu me radhë. Jo, ajo nuk është ndesh me këtë, sepse ti fillimisht ke kërkuar që fjala Allah të zëgjel të jetë sebep i shërimit, pas taj ke kërku dhe sebep e tjera dysore dhe kështu me radhë. Me leximin e Kuranit, pa dyshim që ke përfitu edhe në shërim, ke përfitu edhe në mbajtjen e lidhjes sate me Kuranin, ke përfitu edhe në shpërblim, po pas taj, Kuranin na ka mësu që të marim sebepet, ke shku ke marrë dhe sebep e tjera, si kurse kontrolimi tek mjekët, vizita e veneve caktume ku të ofrojnë trajtime mjekësore dhe kështu me radhë, pastaj edhe përdor medikamente të caktuara, krejtësisht është në rregull. Për këtë shkak nuk duhet që kjo të jetë pengesë për atë tjetrën apo kontrollimi dhe shkuarja tek mjeku dhe kështu me radhë të jetë pengesë që unë tash më pas i kesh atje nuk lexoj vetes Kur'an. Ja, i lexoj vetes Kur'an edhe në këtë edhe në atë gjendje sepse leximi i tij është bereqet, është rahmet, është udhëzim dhe është shërim në çdo gjendje. Dhe është largues i piklimit, largues i ngarkesave psiqike, është largues i mërzisë dhe kështu me radhë. Për këtë shkak shumë njerëz goditen me pak smundje, por ngarkesat psiqike bëjnë që ai njeri smundjen e vet ta zmadhoj aq sa para se të vdes fizikisht, vdes shpirtërisht. Do të thotë dorzohet në smundjen e tij dhe nuk merr hapa konkrete për me kthy vullnetin për jetën. Dhe nuk i mbështetet Allah të zogjel, dhe nuk i mersebe vetë, kë njeri dorzuhet dhe pret vdekjen e ti.
Kjo që u tha fillimisht, është për vetën tonë që të lexojmë Kur'an vetes sonë. Pastaj edhe kur shkojmë ta vizitojmë dikën tjetër, nuk prish pun krohas një që është traditë ja çojnë një dhuratë atij ose një kur shkojnë me pa smutni ja çojnë një lang apo një diçka caktuar. Kur shkon aty i ja çon diçka si shaj, apo thotë që është traditë tek një. Pastaj edhe i thu, a moj ti kënaj dy surat Kur'anit shkurta, kul huwallahu ahad, kul a'udhu bi rabbil falaq, apo Fatihan dhe kështu me radhë, nuk prish pun sepse edhe kjo është prej asaj që është e udhës dhe është shumë e qëllume. Tash të përmendim diçka nga hadithet të cilat pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka mësuar se si të lutemi kur kemi dhimbt, kur ndjejmë domethënë gjendje smundje edhe kështu me radhë. Hadithi i parë është hadithi Uthman ibn Abi al-As radhiyallahu an, që Uthman ibn Abi al-As thot prej kur u bëra musliman, thot e ndjeja një dhimbë të caktuar në trupin tim. Dhe shkoj tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tregoj. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha vendose durën në atë vend ku po e ndjen këtë dhimbë. Dhe thuj, Bismillah thalathan, Bismillah triher. Pastaj thuj, E'udhu billahi wa kudratihi min shërri ma ajidu wa uhadhir. Pastaj thuj, shtatëher, E'udhu billahi wa kudratihi, kërkaj mbrojtjen e Allahut Azza wa Jall. Dhe përmes fuqisë së ti absolute, kërkaj mbrojtjen e Allahut Azza wa Jall, me fuqin e ti absolute, min shërri ma e gjidu wa u hadhir, min shërri ma e gjidu nga dëmi kësaj që po e ndjej nga dhimta, wa u hadhir dhe nga frika se do të më rritet dhe zmadhot kjo dhimt. Do të thot, i drejtuemi Allah të zogjel, pasi që të themi triher bismillah, vendosim dorën, në vendin ku kemi dhimt, dhe themi bismillah triher. Pastaj, 7 her themi, E'udhu billahi wa kudratihi, min shërri ma ajidu wa uhadhir. Kërkoj mbrojtën e Allahut Azza wa Jall. Kërkoj strehim të ka Allahu Azza wa Jall. Për mes fuqisë së ti absoluta, do të thot, po e pohaj që Allahu Azza wa Jall është aj që ka fuqin absoluta. Kërkoj që ky me fuqin e ti absoluta, të më ruaj nga dëmi i kësoj dhimte, edhe nga ajo që friksohem të ardhmen nga kjo dhimbje. Do të thot, kërkoj që Allahu Azza wa Jall më largu këtë dhimbje tash, po edhe kërkoj që Allahu Subhanahu wa Taala të mos më provoj me atë dhimbje në të ardhmen. Apo kërkoj që Allahu Azza wa Jall të më lehtëson këtë dhimbje tash dhe kërkoj që të mos zmadhohet kjo dhimbje dhe kjo sëmundje tek unë. Fillimisht në këtë lutje të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam po e kuptojmë bereqetin e emrit Allahut Azza wa Jall, Allah. Se bismillah, apo me emrin e Allahut, po e përmendim 3 herë. Në momentin që përmendet emri Allahut Azza wa Jall, padyshim që zbret mëshira e tij, bereqeti, siguria dhe zbret padyshim që shërimi me lejen e tij, subhanahu wa taala. Për këtë 3 herë bismillah thejme, edhe e madhrojmë Allahun Azza wa Jall që është pronari e emrave të bukur dhe i cilësive të plota, pastaj i drejtohemi atij duke kërkuar tek ai strehim dhe mbrojtje përmes forcës së tij absolute që posedon, që të na ruaj dhe të na shërojë nga smundjet që i gjejmë tash, dhimbjet që i kemi, ngarkesat që i ndjejmë dhe kështu me radhë, dhe të më ruaj edhe në të ardhmen nga tu, se njeriu i cili vun nga një smundje, përveç asoj që ka smundje dhe dhimbje dhe kështu me radhë, më shumë friksohet se si do të e kalej të ardhmen. Njeri ka dhimbje në mëngjes, i dhem për shembull një pjesë e zakuar e kokës, ai e bën gojle tash se si ka më kalu mramjen. Nëse vazhdon që dhimbje në mramje çu ka më kalu. Do thotë më shumë e bën gojlen e të ardhmës se si ka më kalu të ardhmen me këtë dhimbje dhe me këtë smundje, se sa që e ndjen ngarkesën e saj momentalisht. E në këtë lutje, po e kuptojmë që pejgamberi alayhi sallatu wasallam na ka mësuar që ta kërkojmë nga ana e Allahut Azza wa Jall shërimin dhe largimin e këtij sherrri dhe dëmi dhe smundjeje dhe dhimbje dhe kështu me radhë,
po edhe të na largohet ngarkesën se të ardhmën të mos sprovojmë, po edhe të mos e mbajmë atë dërtin se mos po smuna, mos po mrikthehet kjo smundje, mos sot e të i kaluar nesër prapë më godet dhe kështu më radh. Që do thotë të mos e ngarkojmë veten me diçka që është në të ardhmën e ne nuk e dim se a e arrim të ardhmën e nesër me pas nesër dhe kështu më radh, apo nuk e arrim atë. Për këtë dua ta mësojmë dhe saher që të ndjejmë dhim të saktume dhe kemi ankesa të saktume, ta vendosim dorën, ta themi bismillah tri herë, pasaj të themi e'udhu billahi wa kudratihi min sherri ma ajidu wa uhadhir 7 herë, dhe të shpresojmë që Allahu subhanahu wa ta'ala ka për të na shëru, sepse i kemi marur sebepet që ka kërku pejgamberit i alaihi salatu wa salam. Këtë hadith e shënon Imam Muslimi në Sahihun e tij. Pastaj në një hadith tjetër që e shënon gjithashtu Sahih, do të thotë Imam Muslimi në Sahihun e tij, nga Aisha radhiyallahu anha, nga Enes radhiyallahu anhu, në disa transmetime të ndryshme, është lutja që pejgamberi alayhi salatu wasalam e bënte për veten e tij, por e bënte edhe për familjarët e tij kur ata ankuheshin. Kur ata kishin ndonjë smundje, ndonjë dhimbje, pejgamberi alayhi salatu wasalam thonte Allahumma rabban nas adhhib al-ba's. Allahumma rabban nas, o Allah që je Zoti i njerëzve. Adhhib al-ba's. Largo smundjen, largo kët ngarkesë. Në këtë lutje pejgamberi alayhi salatu wasalam thoshte Allahumma rabban nas adhhib al-ba's. O Allah, Zoti i njerëzve, adhhib al-ba's, largoje këtë të keqe, këtë smundje. Ishfi anta shafi, shëra, sepse ti je shëruesi. Shifaen la yughadiru saqama, një shërim pas të cilit nuk vije më smundja. Kjo lutje ka ardhur në dy forma. Në hadithin e Enesit radhiyallahu an ka ardhur që pejgamberi e bënte për veten e tij dhe i bie kështu: Allahumma rabban nas mudhhibil ba's. O Allah që je Zoti i njerëzve, larguesi i të keqës. Mudhhibil ba's. Ishfini shifaan. Më shërëmu shifaan me një shërim. Apo të transmitim tjetër, ishfini ja shafi, më shërëmu o shërues, sepse nuk shëran as kusht tjetër posti. Do të thotë pejgamberi alayhi salatu wasalam, sipas këtij transmetimi, për emrat i kthente në veten e tij, që më shërë mua, largo ma mua këtë keqë dhe kështu me radhë. Por, ka orë transmetimin e Aishës, që të njëjtën lutje pejgamberi alayhi salatu wasalam, e përdorte edhe në për emrin e vetës së dytë, duke i thënë, o Allah shëreje filanin, o Allah shëreje filanin dhe largoja ati këtë sëmundje dhe do të thotë ti e zoti jo dhe kështu në rallë. Për këtë shkak, këtë lutje kemi mundësi që ta bëjmë për vetën tonë, po ta bëjmë edhe për dikend tjetër. Allahumma rabban nas adhhibil ba's, ishfi anta shafi, la shifaa illa shifauk, shifaan la yughadiru saqama. Dhe në këtë lutje po e kuptojmë se smundjen e ngrit vetëm ai që e ka zbrit, ai është Allahu azza wa jall. Pastaj po bëjmë ndërmjetësim tek Allahu azza wa jall me emrat e tij, anta shafi, sepse ti je ash-shafi. Ash-shafi është emri Allahu azza wa jall që i bie shëruesi. Ne po i drejtojmë Allahu azza wa jall, i cili është shëruesi që të na shëroj. Po i drejtojmë o shërues, shërana. Për këtë edhe Allahu azza wa jall kur tregon për Ibrahimin alayhi salatu wasalam, përmente që ai Ibrahimi alayhi salatu wasalam thoshte wa idha maridtu fa huwa yashfin. Dhe kur do që unë sëmuhem, ai Allahu më shëron. Që do thot, të gjithë e dinin se Allahu azza wa jall është ai që shëron. Sëmundjen, pa dyshim që ai e zbret, po me urtësi caktume, dhe shërimin është ai që e zbret. Ka ardhur në hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam,
se Allahu Azhuxhel nuk ka zbrit smundje, vetëm se ka zbrit me te edhe ilaqen, dhe të dawau ja ibadallahi, wa la të dawau bil haram. Kërkajeni ilaqen o njerëz, o robë të mi, por ju në haram. Do të kërkaj ilaqen se, pa dyshim për gjithë smundje ka ilaq, por mëse kërkate në haram, në të ndaluar. Për këtë forma më e mire kërkimit të ilaqet, është që ta lusim atë që e ka zbrit këtë smundje, ta largoj. E në qfar forme, fillimisht duke kënduar Kur'an dhe duke i përdurur lutja që pejgamberi alayhi salatu wasalam i bënte me motiv që ta kërkoj shërimin nga ana e Allahut subhanahu wa ta'ala. Shikues dashur, këtu ishin shumë pak lutje, disa lutje të pejgamberit alayhi salatu wasalam që i bënte për veten e tij dhe na i mësonte neve se si ti bëjmë ato kur ndjejmë sëmundje, dhimbt dhe kështu me radhë. Në pjesën e dytë të emisionit do të mundojmë që të flasim për lutjet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që i bënte kur vizitonte dikën që ishte i sëmundur. Shikues të dashur, rikthehemi në pjesën e dytë të emisionit dhe thashë që do të përmendim lutjet që pejgamberi alayhi salatu wasalam i bënte kur vizitonte një cmur. Padyshim që vizita e cmurve është shpërblim, ka shpërblim shumë të madh, është vepër shumë e mirë. Dhe padyshim që nuk duhet që të anashkalohet kjo vepër e mirë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam kur vizitonte cmurin, bënte edhe dua krahas asaj që munduhej të fusë të këta pozitivitet, motiv për jetë. Dhe për këtë edhe nuk u flisë të fjallë të rënda, por jep të shpresë dhe motiv për jetë. Prej lutjeve që pejgamberi alayhi salatu wasalam ua bënte kur viziton të cmur, ishte lutja la bes tahurun insha Allah. La bes tahurun insha Allah. Nuk ka të keqe për ty, spastrim qoftë kjo, insha Allah. Dëshironte që t'ua hek frikën se nuk ka me qenë kjo e dëmshme për ty. Do të thot, nuk do të pasoj dëmi, por do t'jetë, insha Allah, për ty spastrim. Do të thot, fillimisht, la be'se alejk. Nuk ka të keqe për ty nga kjo smundje. Dëshironte që pejgamberi alayhi salatu wasalam, ti siguroj ata se nuk do të pasoj diçka më e keqe pasoj. Nuk do të pasoj diçka më e rëndë dhe më e papërballueshme se sa kjo. Mos e baj gajle. Dhe në tek kuptohet edhe çështja se pejgamberi alayhi salatu wasalam la ba'sa alay kur i thonte nuk ka të keqe për ty. Sikurse edhe aludonte që mos e baj gajle se pasoj ka më ardhur ditë e mirë për ty. Dhe kuptohej thuajse pejgamberi alayhi salatu wasalam i nxiste që pasoj kime pas të edhe jetë gjatë dhe kime pas ende shëndet dhe kime pas ende të mira, mos e baj gajle. La bes, të hurun, insha Allah. La bes, nuk ka dëm për ty, nuk ka të keqe për ty nga keqet ka godit. Të hurun, insha Allah, është spastrim për ty, insha Allah. Spastrim për ty është përshëllim spastrim nga mëkatët. Pejgamberi alayhi salatu wasalam, në një rast, kure vizitoj një të smur, dhe i tha la bes tahurun insha Allah, ai njeri ju, i cili ishte shtyrë në mosh dhe vuante nga temperatura shumë e lartë, i tha, po çfarë pret një plak të shtymë në mosh që ka kaq shumë temperatur, përveç se një dit që do të varroset, dhe një varri vetmum, edhe vajtim pas ti, do thot me qajt njerëzit. Pejgamberi alayhi salatu wasalam, tha, naam i dhen, atëher ashtu le tjetë, dhe ashtu ndodhi që do thot, vdiq njëri ju edhe pasaj vazhdoj procedura që është njërë që varroset njëri dhe kështu me vëllë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk dëshiron të që dikush të mbjell negativitet, pesimizm dhe vazhdimisht gjdo gjë ta kthej ka ana negative e saj. Pejgamberi erdhe i tha la bes alej, nuk ka të keqe për ty nga keqet ka godit. Spastrim është ai njëri ju nuk dëshiroj që ti thot amin kësoj lutje dhe ta kuptoj që ashtu që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam që
të shpresoj inshallah që ka me te i kalu këte dhe kanë me ardhë ditë më të mira dhe plus saj kanë me mushly mëkatet dhe gjuna që i kanë bë. Ai njëri e zdashti kështu me kuptu, tha nuk ka më asaj asgjë tjetër vetëm se një varr i braktisur, një natë errët dhe kështu me radhë. Pejgamberi alayhis salam tha atëherë ashtu le të jetë. Atëherë ashtu le të jetë dhe ashtu ndodhi. Nga kjo po e kuptojmë që edukata kur shkon njeriu ta vizitoj dikën që është smundje, është që të bëj dua për të. Pastaj ai që është në këtë gjendje i smuri, të thot amin dhe të shpresoj që kam ju pranu lutja dhe kanë me ardhë ditët më të mira dhe kam u largu sëmundja dhe kanë më shlyë më kate. E ju të mbil negativitet, pesimizm dhe të mos ketë fare mendim të mirë për Allahun Azza wa Jall dhe të mos shpresoj në faljen e tij në kështu më radhë. A ka dikush mundësi që të fosë dyshime se pas kësaj moshe dhe pas kësaj smundje nuk të shërën të ju kërkosh. Allahu Azza wa Jall nuk të shërën. Allahu na rujt. Ju, besimtarë, gjithmonë është i bindon se Allahu Azza wa Jall të shërën kur dhe që ai dëshiran, edhe nëse i ki 80 vite, kur Allahu Azza wa Jall dëshiran dhe të shëru, të shëran. Dhe tjep edhe mas asoj jetë, dhe tjep edhe mas asoj shëndet, dhe tjep edhe mas asoj ditë mira. Pra Allahu Azza wa Jall nuk është e vështirë kjo. Për këtë mos ta kufizojmë fuqinë absolute të Allahu Azza wa Jall dhe vullnetin dhe dëshirën e tij të lirë, mos ta kufizojmë se mundet deri këto smundet. Ja, wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Në shumë vendën Kur'an, kur Allahu Azza wa Jall të regon diçka që njerëzve u duket shumë e madhe, thot, wa ma dhalika ala Allahi bi aziz. Kjo për Allah nuk është fare e vështirë. Kjo për Allah nuk është fare e vështirë. Është shumë e lehtë, do të thot. Për këtë mos i shihni si të mdhaja ato qështje të cilat ndërlidhen me vullnetin dhe dëshirën e Allah Azza wa Jall. Sepse ai nëse dëshiran edhe qështjet e rënda, bën shumë të lehta, bën shumë të lehta. Edhe dikush i zëri vuan nga një smundje shumë, do të thot, smundje kronike, smundje që jipet epiteti se është e pashërueshme, nëse don Allah Azza wa Jall e shëron njeriu, sepse nuk është askush shëruesi pos Allahut Azza wa Jall. Këtë tjertë janë sebepe, ndërsa ai i cili kur dëshiron sebepet e luajnë rolin, po kur nuk dëshiran, nuk luajnë rol sebepet, është veç Allahu Azza wa Jall. Për këtë shkak, Allahu është ai që na shëran. E na mos t'i humbim shpresat, plusoj, vetë gjendja jonë në smundje, është hajrë për neve se na shlyhen mëkatet, na falen ato të kaluarat tona me lejnë Allahu Azza wa Jall. Çfarë duhet të themi, kur shkojmë e vizitu dikan, i themi, la bes tahurën insha Allah. S'ka të keqet për ty nga kjo që t'ka godit. Ka me pas ditë mira për ty, insha Allah, dhe është spastre. Dhe është spastre. Lutje tjetër që pejgamberi alayhi salatu wasalam e praktikante, kur shkante për ta vizitu dikan që ishte i sëmur, ishte një lutje që e shënan Buhariu në Edebul Mufrad, dhe pejgamberi alayhi salatu wasalam kishte thënë se nuk ndodh që dikush ta bëj këtë lutje 7 herë kur e viziton një cmur. Veç se Allahu Azza wa Jall ka për ta shëruar cmur, vetëm se nëse është e gjeli i tij, atëherë lutja nuk ka mundësi që të ndikoj për shkak se ka e gjeli caktimi i atij personi. Por ndryshe nëse se ka e gjelin, nuk e ka caktimin momentin e vdekjes, pa dyshim që pejgamberi alayhi salatu wasalam ka tregu se kjo lutje do ta luaj rolin e vet me lejen Allah Azza wa Jall që të shërohet ky smut. Kjo lutje është es'alullah al-azim rabb al-arsh al-azim an yashfiyak. Ta përsërisim 7 herë kur shkojmë me vizitu dikën. Es'alullah al-azim. Elus Allahu Azza wa Jall i cili është al-azim i madhërisht. Rabb al-arsh al-azim, dhe është Zoti i arshit të madhërisëm, an yashfiyak, që të shëroj ty. E lusë Allahun Azza wa Jall, Allahun e madhërisëm, prej emrave të tij është al-azim, prej emrave më të mëdha të tij është al-azim. E lusë Allahun Azza wa Jall që është i madhërisëm, pronarja e emrave të madhërisëm.
Rabbe le arshi l'adhim, dhe është pronari i arshit të madhërishëm, e që arshi është padyshim froni Allah të zogjel, bitë të cilin qëndrën dhe është krijesa më e madhe, Allah është zoti, zoti arshit. Dhe pasi që ja pohum Allah të zogjel, se është zot i çdo gjë në këtë eksistencë, prej asaj që është, do të thotë, atom, seni më i vogël në këtë eksistencë, deri tek ato të cilat janë gjigante, si është trupa qytetor, deri tek arshi Allah të zogjel. Allah është zoti krejt kësaj. Ai që është zoti gjithë kësaj, ai ka mundësi të shëron. Atëherë, en je shfiek e lusë që me të shëru ty. Ja themi këtë lutje 7 herë, me bindje të thellë në atë që ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, se Allahu ka për të shëruar vetëm nëse e ka vdekjen. Nëse e ka vdekjen, nuk shëruat. Për ndryshe, ka për të shëruar. Atëherë, ne edhe i themi, labes të hurën, insha Allah, s'ka gjë dëm nga kjo që t'ka godit. Është spastrim për ty, insha Allah. Pastaj dhe ja bëjmë këtë lutje, es'elullah el adhim, rabbel arshil adhim, e një shfjek, lus Allah në zogjel, zotin e madh, zotin e arshit të madhërishëm, që të shëraj ty. Shpresojmë që i kemi marë gjitha sebepet, e kërku me saj për këtë lutjes, ndaj Allah të zogjel, për shërim. Por gjithashtu krahasaj, ato që Allah ka kërku dhe ka leju shëriatikisht të mirën si sebepe, do thotë në aspektin e mjekësis dhe kështë më radhë, edhe ato i marim, pa janë ashkalu fare, sepse nuk plëcuat mbështetja i në Allah në zëvgjel, për deri sa nuk mirën dhe sebepet, atër ne i kemi marë gjitha sebepet e leju me shëriatikisht për kërkim të shërimit të filanit dhe fistekot që vuaj nga smundja, pa marë parasysh çfarë smundje kanë, çfar diagnoze kanë, na shpresojmë që Allah azza wa jall ti shëroj ata. Dhe kjo është ajo që e kemi borxh dhe obligim, sepse Allahu azza wa jall ka kërkuar nga ne që ta lusim, dhe e kemi lut, dhe e kemi marrë sebepet, dhe shpresojmë tash në përgjigjen e kësaj, në përgjigjen e kësaj lutje. Don Allahu azza wa jall shëron, alhamdulillah, ka qenë sprov dhe ka qenë shlys i mëkateve kjo smundje. Dojnë Allahu Azza wa Jall që tjetë përfundimi ti vdekjet kjetë, ne i kemi marë sebepet, kemi dëshmu edhe një para Allah Azza wa Jall, se ashtu si që ti na kemë su për mes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ashtu ne i kemi marë sebepet, por ka hy caktimi jo të atë, ne jemi tërsisht knaqër me këte që ti e ke caktu, atëherë, krejtësisht jemi qetë, sepse ajo që kërkuat nga një si rab, është realizu. Ajo që është ndurë të Allah të zogjel, ne nuk kemi mundësi të ndërhyjmë atje, përveç se duke e lut, edhe duke e tregu në nështrimin tonë dhe në nështrueshmërinë tonë ndaj tij, nëse Allah dëshiron ndodh, nëse nuk dëshiron nuk ndodh asgjë, dhe jemi tërsisht të qetë, dhe nuk e ndjejmë fare vetën se kemi bërë atë që është duft me bo, e kemi bo krejt atë që është duft, e kemi bo lutjen, kemi bu kontrolat të duhura, kemi marë sebepet caktume, pasaj themi, elhamdulillah, ala kulli hal, caktimit të Allah të zëvëgjeli, themi falenderit, elhamdulillah, o Zot, për çdo gjendje, edhe jemi tërsisht të qetë. Kështu që të mos harrojmë, kur vuajmë diçka ne, apo familjarët ton, fillimisht, kthehemi te Kurani, dhe bëjmë dua, duke lexu Kur'an, duke kërku që Allah zëvëgjeli të na shëroj, pastaj të bëjmë dua, si që në mësoj pejgamberi alayhi salatu wasalam për vetën tonë, hadithi e Uthman ibn Abi al-As, dhe hadithet tjera që u përmenën, dhe gjithashtu kur shkojmë për ta vizitu diken, të mos harojmë të bëjmë dua, që motivi i duas është kërkimi që Allah ta shëroj, por gjithashtu edhe jepja shpresës tek ai, futja shpresës tek ai smur, se insha Allah nuk është që ka me dëmtu kjo smundje, është spastrim për ty, kemë pas insha Allah dhe jetë të gjatë të shëndetshme. Pasoj, kjo krejt është aja që ne i kam sufeja e Allahu Subhanehu ve Teala. Lësë Allah në zëvgjel, me emrat të ditë bukur dhe cilësit e ditë të përsusura, që të në shërëjnë edhe nga gjithë smundje, dhe të shërëj që të gjithë të afërmit ton, me ka që përfundaj, vësër Allahu ve Sellem, ala nëbijina Muhammed.